bashkim për hir të interesave të caktuara të Partisë Demokratike të Rithemelimit me Partinë Socialiste, produkti së cilës janë dy komisione. Nga ana tjetër, Partia Demokratike Zyrtare e Lulzim Bashës ka mbledhur javën e kaluar një trues, ku dhe ju keni qenë i pranishëm, ju dhe figura të tjera të rëndësishme në kohën e kaluar të Partisë Demokratike, të cilët kanë patur një kontribut në këtë forcë politike dhe një rol kryesor vite më përpara. Në këtë realitet politik që po jetojmë, zotin Gjela, si e shihni ju të pozicionuar Partinë Demokratike Zyrtare të Lulzim Bashës? Aktualisht flas. Po, Parti Demokratike ligjore vetëm një ka, kjo e Lulzim Bashës. Të tjerat janë, nuk janë ligjore. Tani si e shohim këtë, partia është Partia Demokratike Klasike. Tani të shikojmë si e shohim ne këtë. Mund prandaj bajta në bledhin e tyre, për t'ju dhënë të kuptuar që ju jeni Partia Demokratike, po duhet lëvizni. Gjithçka vjen nga verbin politik, zonjë. Nga fjala, nga idet dhe nga bashkëpunimi yt me opinionin publik. Të gjitha këto tani për njëherë i ka Basha, ne i vajtëm të gjithë. Kishit ftesë zotin Gjela? Urdhë? Kishit ftesë? Po, kisha ftesë me gjithë të djathët, ishin edhe ata të tjerë atje. Po, patjetër, i pam. Po përse tek Lulzim Basha? Keni besim tek Lulzim Basha si politikan, zotin Gjela, si e shihni zotin Basha tashmë të rikthyer, le të themi, pas një shkëputje deri diku në politikën shqiptare gjatë vitit kaluar? Jo, nuk fritet te besimi këtu, fritet se sa të pranon opinioni publik. Besimi pastaj është konkurrencë politike në një bashkim, mbasi fillon konkurrenca politike, nuk dihet se kush drejton. Sigurisht drejton ai që ka aksesin më të madh në opinionin publik. Se nuk shkon për të humbur, shkon për të fituar. Nuk vjen njeri të japi ty votat, dalësh të dalësh ti. Ja, ajo është zgjidhje që vjen si pasojë e potencës elektorale që ka çdo politikan. Po ajo nuk ka ardhur koha akoma atje, se ajo do të institucionalizohet. Ne vetëm bëm një mbledhje, nuk kryuam institucionalizimin e bashkimit. Unë ja u kërkova, shikojmë tani se si do ecin ngjarjet. Kur thoni të lëviz, pra ju duhet të lëvizni, çfarë nën kuptoni? Çfarë duhet të bëj sipas jush sot Lulzim Basha? Lulzim Basha një herë duhet që të mbledhi të gjithë partit që formojnë këtë lloj koalicioni, dhe të krijoj strukturën drejtuese. Se ndryshe çfarë? Përse? For what? Flitet për pushtet. Mbasi të bëj këtë, atëherë do shikojmë se si janë problemet e ideve. Atëherë duhet një mbledhje më e gjerë se kjo, do më thënë më e struktura se ajo që pat ju, në mënyrë që të bëhet bashkëpunimi juridik, marrëveshja juridike. Mbasi bëhet marrëveshja juridike të gjithë palëve, do dalë organi drejtues i bashkimit. Dhe kështu do vazhdoj ecja. Do të dhe njëherë për njëherë i kanë dorë Basha, duhet të rikthej edhe njëherë tryezën, por me ashtu me program të caktuar.